Vllaznia ditët e fundit ka bërë ndryshime në pankin në këtë fund sezoni të futbollit shqiptar me skuadrën Shkodrane që ka dhe finalen e Kupës së Shqipërisë ndaj Laçit. Elvis Plori u largua nga pankina ku qeblu për t'u zvendësuar me njëherë nga një njohje e vjetër e skuadrës Shkodrane, Mirel Josa. Vetë Vllaznia nëpërmjet rrjeteve sociale ka zyrtarizuar ardhjen e Josës në pankinën ku qeblu. Klubi i futbollit Vllaznia ka vendosur t'i ofrojë të gjithë besimin dhe mbështetjen e duhur trajnerit të njohur dhe me eksperiencë Mirel Josa. Në drejtimin e pankinës kuqeblu, shkruaj në komunikatën e skuadrës, ju urojmë fat dhe suksese në përmbushjen e objektivave sezonal dhe në vazhdimsi në drejtimin e Vllaznisë. Mirë se erdhe mjeshtër. Mirel Josa kthehet në Shkodër pas 11 vitesh me trajnerin që do të nisë aventurën e tij të tretë me Vllaznisë. Më parë, Josa e ka drejtuar këtë skuadër në periudhën 2006-2008 dhe më pas në 2010-2011. Josa do të nisë punën e tij me Vllaznisë në dy ndeshjet e mbetura të kampionatit ndaj Egnatias dhe Kastriotit, për para finales me Laçin në Kupën e Shqipërisë që do të luhet në 31 maj.